Ja ku jemi. Isha te tek ai ekskur- do me thënë, do vija në ekskursion, po e ndalova atë edhe tani do vete. Ju se do për 2 sekondë s'po di çfarë po flasim. Do vete në ekskursion, ndalova te një lokal se se bëm, do bëjmë rrugë gjatë, do bëjmë e, do bëjmë rrugën 3 orë, do me thënë 3 orë e gjysmë. Do jetë e gjatë rruga edhe ja ku jemi tani. Nuk e di qa vend, nuk e di si ka emrin vendi, po ja ku jemi. Me zi po prezdemi tek ai lokali ku do ham atje do do kënaqemi andej. Pas ka sa lodre këtu për kalamaj, kështu që nga toka e shqyer, do bëj video të rrugën. Ja ku jemi këtu me me pamje. Jemi me pamje nga lokali ku isha unë. Ja ku jemi çuna. Ja dhe ca pemë andej kështu kot për qef, për bukuri. Dhe ja ku është vendi që ka një shtyllë gjigante këtu. Ja tani do futëm për të autobusit. Ja ku jemi. Ja ku jemi këti tani që janë nga dy makina. Ja ku shohim Jonën. Po më si ja s'do bëj video. Ja ku jemi. Këti është si një portë e madhe, nuk e di pse është, po varje. Hajde tani sa mbyll që videon do postoj do postoj pastaj video tjetër. Shihemi në, do të thënë shihemi pas 2 sekondash.